Mirëdita, uroj të jeni mirë të gjithë. Dua të flas pak me atje ku e lam në vitin e parë. Do të sjarim, do të thënë, fjalëformimi, si formohet një gjuhë. Si formohet fjala, zanafilla e fjalës, do të thënë origjina e komunikimit. Se gjuha është komunikim. Komunikimi ka shkronjët, pasaj kodet, të dyshet, roket dhe si që i themin e në Shqip, po janë kode energjie. Pasaj formohet fjala, pasaj gjuha, komunikimi i përgjithshëm. Si që kemi thënë, komunikimi është shumë i ndërlikuar, është shkencë shumë e lartë, shumë e avancuar, që një studios nuk mund t'i japë shpjegim, nuk arrin ta shpjegoj si është formuar komunikimi. Si që kemi thënë, dikush thotë që është formuar nga njerëzit, tjetëri thotë ka ardhur nga alienët, tjetëri thotë që shkencët i ka sjellë thoti i Egjiptit, po jo a them trashe trashe që të bëhet e kuptueshme. Tja u shpjegoj sa më letë. Dhe edhe unë nuk jam shpjegues shumë i mirë, e di dhe vetë. Po të gjitha këto, si që thonë studiuset, deri tani, këto 3.000 vjetë e fundit, për mendimin tim nuk kanë logikë se do këshin humbur me kalimin e kohës, me luftra, me pushtime, do këshin humbur, do këshin humbur njërzimi. Se një brez po të pengohet, aty stopohet shkenca ose komunikimi. Për mendimin tim, kemi të bëjmë një fenomen natyror. Nuk është se është e dhemë, ose e falur, ose... Se unë mund të flasë një fjallë këtu, kurse e në Angli, fletë fjallë tjetëre dhe bëhet dhe pakuptueshme. Ose edhe të mafë, brenda Shqipërisë. Është fenomen natyror, fenomen energjie. Tani, si mund të arrijet, si arrita unë që t'i japë shpjegim kësaj shkencë shumë të madhe, që e kam kërkuar filozof. Për të arritur në përfundim, duhen marë parasysh shkencët e forta të këtij planeti. Matematika, fizika, biologjia, këto janë shkencët që dihen. Po nuk i solli thoti i Egjiptit. Këto shkence qëndrojnë në shkumën e energjisë së ka unë. Do të thënë energjia që prodhohet në hapësirë, te rrugë e qumshit dhe të tjera. Tani, si ndihmojnë këto shkencat? Do thoni ju, ti si je shkencëtar. Unë e di që nuk jam shkencëtar, po me ndihmën e internetit, unë gjej ato që më nevojitën për të arritur përfundimin.
Ne kemi studios shumë të zotë, shqiptarë, plus dhe të huaj, që në ndimojnë mësojnë nga ata për të arritur konkluzionet që duan. Do me thënë, vetëm të emisioni Enigma i Nadir Murës, ne aty gjejmë më shumë se gjysmën e shkencës së njerëzimit. Atje ka matematikan, ka biolog në atë emision që i mërë intervjuiston Nadiri, ka fizikant, ka shkencëtar që masin energjinë e planetit, dhe me në gjera në shkencët që ne njerëz të përditshëm nuk i njohim. Kemi për gjuhën shqipe Petro Zhejn, kemi Agron Dalip, kemi Petrit Gaçi, në historia kemi Elena Kocaj, kemi albanologët, që të gjithë në një mendim thonë shikoni se shkenca e vërtet fshihet në këtë popull të shqiptarëve. Domethënë kemi shumë të tjerë, Rilinda si tani që ata ngulnin këmbë gjithmonë që për popullin shqiptar, për gjuhën shqipe. Tani, të gjitha studios dhe shkencëtar, unë shikoj që këta bashkojnë kanë pika takimi. Unë bazës jam dhe akord në ata dhe të gjithë studimin që në thonë këta. Po shikoj pika takimi. Do thonë ju, po ti kush je? Që do na japësh përgjigjen e duhur. Unë jam thjesht një shqiptfolës. Po ky shqiptfolës shikon mirë gjuhën shqipe, se gjuha shqipe nuk flet vetëm për bukë me fasule. Kjo gjuhë përkthen energjinë. Dhe duhet studiuar mirë kjo gjuhë, se nuk është thjesht gjuhë. Do me thënë, njerëzimi. Thamë që dija e plot është një etera, njerëzimi deri tani ka vetëm shkencat e lejuara. Do me thënë, është gjysma e dijes. Gjysma e dijes njihet shkencën e njohur deri tani. Themi se është matematika që i përgjithëson gjithë. Shkenca tjetër është e fshehur, është e luftuar. Nuk është e fshehur, luftohet. Edhe deri sot luftohet akoma. Ka mira vite kjo luftë. Që mos të dalin në dritë kjo shkenca tjetër, që mos të arrijë njeriu në dije. Këtë shkencë e ruan vetëm një popull, thamë. Është popull i farë. Këtë shkencë e fshe gjuha shqipe. Do me thënë, sistemi është ngritur me mira vite para e deri i vazhdojnë akoma, i lufton. I lufton këtë shkencë të fortë. Që mos të dalë në dritë.
duke luftuar gjumë. Se kjo është gjumë. Shkenca e luftuar. Automatikisht lufton popullin që e fletë të gjumë. Kjo është populli shqiptar. Tani, e thamë që do me nuk e nxjerrëm nga mendja. Unë i marë informacionet, se internetin ka ndihmuar shumë, se këto mund të gjendeshin edhe para mira vitesh. Po atëherë mungon internet. E nuk merë njeriu informacionet. Dhe i kryqëzon informacionet dhe nxjerr përfundime, konkluzione. Do me thënë, ndihma me madhe është interneti, që unë marë informacione nga këta studiurës. Se thamë, unë nuk jam as fizikant, as biolog, as matematikant. Po unë, me sa duket, jap shpjegim formulave të matematikës, e ka pasur të dhunti. Është dhunti, nuk është. Në vend ti mund të studiosh 50 vjet, po ti nuk jep përgjigje që ta pranojnë logjika ime, ti si studios. Ajo është dhunti. Në vend energjia ty ti jep dhunti në matematikë, në një fushë. Mund të japi në fizik, të jep në muzik, të jep të ngjyrat, piktore do më, të jep në komunikim, në energjia të ty të avancon një fush. Këto fusha ndodhen në trurin e njeriut. Kjo është truri njeriut. Truri njeriut ka parcelat, ka matematikë, ka fizikë, komunikim, muzikë, ka ngjyrat, e tjerë. Do me në truri njeriut është i kapër parcelat. Tani, kur ne themi jemi njerëz normal, energjia që thithet nga syri, kjo është syria, do me thënë gjendra pinale, ose finale, energjia që thith gjendra pinale, ose syria, ja jep trurit. Dhe truri të shpërndajnë në mërë parcelat e zakonshme. Në me futet një energji 50% në syrina. Energji se ka unë, gjithmo. Shkuma energjisë. Ne, do me dhe, sasia e energjisë ndajë në përparsela. E të gjithë ne, kemi normal, i kemi të barabartë. Në dim pak nga matematika, pak nga fizika, pak nga komunikimi, pak nga ngjyrat, gjëra e zakonshme. Kur kjo energji kalon më shumë në një parcel të vetme, do me dhe, të matematikët të zëmë. Kjo energji, si që ishte Einsteini të zëmë. Po, sasia energjis, në më nëmë, që mëse është 50% që hymë në syrin arë, kjo energji,
Kjo energji që kalon të Einstein i dozën të parcela e matematikës, mund t'ja marri. Do mënë, kjo energji mund t'ja marri komunikimit, do mënë. Nuk janë shumë komunikus këta njerës, për shembull. Ose një muzikanti. Mund të furnizohet më shumë parcela e muzikës të një muzikant, një talent i madh. Prandaj themi, ky është shumë i avancuar. Po kjo energji mund të mungojë nga njëra nga këto. Do të thotë sasia e energjisë është kaq për qindë. Në qofse një talent shumë i madh në një fushë merë energji nga këto të tjera dhe i kalon të muzikët, të fusha e muzikës. Shemë, në? Të gjithë kemi pasur që të vegjel, shikonin njerës që kishin super talent. Ne këshim 2-3 në qytetin që u rrita, në? Në me hëna ta venin shumëzime me shumë zero. Në me po sekunde, i thoshe tjetëri që më shumë zo këtë numër, me këtë numër me shumë zero, a i dajete në sekundë. Në me thënë, a i energjin e kishtë në të matematika. Po këta njënës nuk ishin komunikim social. Në me thënë, energjia e kështë galuar të matematika. Kurse në komunikim ose fusha tjera ishin në zero. Edhe në Italin si i fëmi, në Italin njerëzit rrugës, po ata ishin fenomen. Këtu duhet të dalë që energjia që vjen, e thithë syriar, kalon në përfusha. Të njerëz në normal, furnizohen të gjitha në mënyrë të barabarta, këto parcela, këto fusha. Tani kjo mund tjetë e lindur, ose mund tjetë edhe gjatë në fëmijëri, në një goditje truri, në një temperaturë e lartë, goditje e kokës, ose edhe të barku nënës, pa lindur akoma, këto çrregullime, se kjo është çrregullim, prandaj nuk quhet njëri normal. Ai avancon në një fushë, në matematikë ose fizikë të zënë, edhe ne i quajmë, kjusë është normal. Po kjo është loja e energjisë. Energjia që vjen nga yjet, nga hapësirë. Kjo energji shkuma energjisë, i thamë, se të unë. I thotë shqipja të. Me janë të shqipës, po zbulojmë gjusë shqipën. I ka shqipja, i radit gjithë, po duhet një sy shumë i mpretë, sy është dhëmëti, do me. Do me edhe unë nuk komunikojë, nuk kam aftësi shpjeguse, po kam aftësi hetuse, e jetoj të gjë. Kjo është frekuencë, frekuenca e hapsirës, shkuma e energjisë. Të gjitha këto shkencët, matematika, fizika, të gjitha këto që janë në trurin e njeriut, ndodhen në shkumën e energjisë. Matematikë, fizikë, muzikë, komunikimë, ngjyrat, e gjitha shkencat që dimë ne.
shkencat e njerëzimit. Domethënë nuk na i dha as Zoti, as ai tjetri, as Pitagora, as unë, as tjetri. Këto shkenca ndodhen brenda në shkumën e energjisë. I sjell kjo energji, është tingull energjia, është frekuencë. Tani, roli i syritar, i gjendrës spinare, ose çakra qarku. Syri jarë, funksioni i syritar, funksioni kryesor, është që të thithi energjinë, shkumën e energjisë, edhe t'i ajë pëtrurit. Do më të gjitha shkencat që janë në apsirë, pasqyrojnë të trurin njëriut. Të kompjuteri organik që ka çdo njëri. Edhe kafsha. Edhe kafsha ka komunikimin e vetë. Po kafsha s'mund të bëjë shkencë, se nuk i ka matematikat. Ka edhe të tjera kafsha. Ka shqisa tjera, që njëri u si ka. Tani, do të anë ju kujnë zore t'i këto. I kanë thënë edhe studius të tjerë, i di shkencë. Po shkencës i mungon shkencë agresore. Gjua Shqipe. Ata nuk arrin në konkluzion që ti i thonë njerëzimin që tu, këtu, këshu, do të këtë fenomen, pra ndaj formohet fjalla ose të huajt i kene në internet, ju kanë thënë që të piramida e kanë me figurë. Dhe njeriu që është në gjendje gjumi tregon syrin A dhe që thith frekuencën. Domethënë është piramida këtu edhe njeriu me syrin A. Ja kam thënë edhe njëherë tjetër. Po këta kujtojnë, studiusit e ujë kujtojnë se kjo është vetëm relaksim, do më në dinë si fenomen. Po nuk ari, nuk i vete vete që të gjitha këto shkencët ndodhen në këtë shkumë e energjisë. Edhe i thithë syriarë. Arin deri aty sa kjo është qetësuset, relaksuset. Kjo është qetësuese, relaksuese, dhe është ushqim. E gjithë kjo shkumë energjie është ushqim për trurin edhe për furnizimin me energji të trupit, të njeriu. Se njeriu kur flet gjumë, ka rikohet me këtë energji. Po nuk kalove në gjendje gjumit ti, nuk ka rikohesh. Tani, të emisioni Enigma, po të shikoni në një nga emisionet, është një biolog shqiptar, doktor shkencash, fletë për gjendrën pineale. Në më dhe shkenca, ta si biolog, thonë që syri arë, thirë dritën e djelit. Edhe kur kalon në gjemi e gjumi një riu, atëherë bet një... furnizojnë truri me diçka e tjetë me dritën ose me... dhe bëjnë edhe eksperimente
e kafshët të shpendët, e izolojnë në shpendët, poshtë në burë. Dhe vend, duhet të shikojnë si arrinë kafshët të komunikojë në erësirë. Si depërton dritat të gjendra pinale, që kafsha vazhdojnë e komunikojnë. Unë duhet t'i orientojë shkenstarët, nuk është drita ajo që thithë syria. Është shkuma e energjisë, se ka unë, që ta thotë gjua shqipe. Ta thotë pastër, gjua shqipe. Se një biolog shikon në për mikroskope, teleskope, ta shkencarë dhe tjetë, po kjo gjë nuk duke. Në, po nuk ju referove dhe gjua shqipe, ti nuk nxjerrë përfundimin. Gjendra pinale ose finale ka të bëjë me shkumën e energjisë. Thith shkumën e energjisë. Second plus un. Dhe kjo depërton në betonin, në gurën, në nuk pengohet. Se ta thot shqipja. Është shkëmbi. Shkëmbi. Piramida artificiale, shkëmbore. Malet dhe kodrat, janë piramida natyrore, shkëmbore. Do me dhe kjo material përbet nga seke unë, shkëmbi. Edhe fjalla tjetër që thotë, gur. Guri bën kalimin e energjisë, e përcjellë. Është gjë ur. Nuk pengohet kjo frekuencë me asgjë. Fute në tokë, në ndër, fute fshije ku duhet shpenin nëse njeriu. Kjo frekuencë depërton. Dhe nuk ka lidhje drita, mund të ketë lidhje drita e diellit. Nuk e di. Po kryesorja është që ky ushqim thithet nga syrial dhe kalon në tru. Truri pasaj e ron dhe është mendja pasaj që e përpunon frekuencën. E përkthen në fjalë. Mendja e përpunon, domethënë truri i njeriu mund të ketë veti që e përkthen këto kodet që kemi ne, që i ka gjuha shqipe. Dyshe këto hapi, ri, fli, rrenjët e fjalëve. Shkuma e energjisë ja jep fragmente. Trurit, mendja e përpunon dhe e jep gojës, e shpje në gojë, e shpje gondëme. Edhe goja që thamë logoj, e fletë dëmë. Logo, që themi, që nuk i referojnë fare gjuhës shqipe të shkencëtarët e njerëzimit, nuk e din që kjo fjallë vjen nga fjalla goj, logoj, ose losgoj, që është e shqipes. Edhe që i referojnë logo, një përmbledh të gjitha shkencat e njerëzimit. Do me thënë, syri arë e thith energjinë,
E a Epetrourit, që ndanë në për frekuenca, në për parcelat, ndonja kë, tani zgjuarësia e njerëzimit, e njeriu do me thënë, ka lidhje me sasin e kësa energjie që thithë syria. Tani nuk e dim si ka qenë para 5000 vjetësh, mund të ketë qenë sasia me dendur e kësa energjie, ose është paksuar këto kote fundit. Edhe njeriu nuk është shumë i avancuar në shkencë. Si më parë, para mira vitesh, kanë qenë më të avancuar në shkencë, se flisin për kthenin energjinë direkte. Nuk ishte hyrë koineja dhe këto, në vend deformimi i gjuhës. Po mund të ketë lidhje edhe me lëvizjen e yjeve ose në hapësirë, do me sasin e shkumës e energjisë. Se zgjuarësia e njeriut varet nga sa thith syria i se cilit prej nesh. Do me po të ishëm e dendur kjo sasi, ne do kishim më shumë energji në tru, dhe do ishim më shumë të avancuar, më shumë të zgjuar, do me thënë. Ose është modifikim i syrit ta në një penges, që e pengon syrinar të thithi sasin e duhur të energjisë. Dhe me në mund tjetë i qëllimsh këj pengim i furnizimit. Se gjitha kjo është dia. Dhe me hënë, dia ndodhet në shkumën e energjisë. Dia nuk ta jep libri, nuk ta jep shkolla, nuk ta jep harave. Dhe me shkolla të jep një të mëson, të shkruash, të lexosh, të jep informacione të mesa lejon sistemi të me hënë. Që i njeri ju të mësoj. Po këto nuk i gjendët në për libra. Një shembull tjetër, një fizikant grek ai, se këta janë shumë të zotë në matematike, fizike, në këto. Ai thotë që, në fletë për hapësirët, kam kontradikta dhe këta, shkencëtarët e nivellit lartë, midis tyre. Po me pak fjalë, fliste pak për trurin e njeriut. Dhe me trurin e njeriut, pasqyron hapsirën. Të simba, greqisht. Dhe me gjithësinë. Ose hapsirë. Të gjitha të kanë të emërtime lidhe me syrin. Hapë sytëve. Si mban. Kjo është greqishtë. Në përdojnë grekën, greqishtë. Shu e flasën, gjithësi. Në ka të bejme me syrin arë, jo me syrin që shikojnë dhirë në 1 km, o me syrin arë. Në më qa ka truri njëriut, pas syrojnë në gjithësi.
me pak fjalë për erë. Në më nënë, edhe shkenc të ardhë, me shumë zorë, me shumë... Tjetëri ka 50 vjetë që studionë e venë. Arrime konkluzion që pak a shumë të kjo ide. Po këto ta thotë gjua shqipe me 6 muaj studimë. Po do të tjesh të keshë dhuntin të ta lexuar shqipe. Do me thëmë dhe i thotë të njëjtë një. Prapa i studiusi shqiptar, thamë biolog, doktor i shkencave, rukam duke të cendë në jemi, të emisionin Nadirit, thot që për koshiencën dhe subkoshiencën. Aje thot që njërzimi e fletë gjutë tjetër në se cili popullë. Po në koshiencë, këta mendojnë të njëjtën gjë, mendojnë në të njëjtën gjuhë. Edhe kjo gjuhë çuditërisht sot del shpjegohet vetëm me shqipe. Dhe më thënë, ai pak a shumë i afrohet ides, por nuk i jep dot shpjegim. Se nuk i referohet thellë gjuhës shqipe. Se i thash, ka kujtoj edhe një, syriar ka funksioni kryesori i syritar është të thithi dijen që ndodhet në shkumë në energjisë dhe e jetë trurit. Tani komunikimi që është gjuhë, është fjallë, truri e këthen në fragmente, në kodet e energjisë që i ka shqipje, që do t'a themi pse i ka vetëm shqipje kodet e energjisë, dhe e nxjerr në fjalë, pa e ditur në, prandaj nuk është e zbuluar. Se kjo punë bëhet kur njeriu është në gjendje gjumi. E thotë dhe ky doktori, Ruka, në gjendje gjumi. Pa e gjendje, ajo quhet gjendja punë. Është gjendja punë. Gjendja e tingullit tonë. Do me thëmë, syrja, kur njëri në zë gjumë, kalonë në qeles, atërë e bëtë furnizimi me shkumën e energjisë. Vetëm kur kalon në gjendje në unë, do me kur zë gjumë. Në qëse zgjohesh, kjo stakohet. Po furnizimi me këtë frekuencë bëhet që kur lindë njëri. Dhe në të foshnjët, që vetëm flem gjumë, që ne themi po dhe thot flies e rritesh, fëmija u shqetë, se është u shqimë edhe për trupin, për veshpër, që furnizon trurin dhe me kompjuterin organik që furnizon me dije, furnizohet truri i fëmijës. Ushqet gjithmonë, vazhdimisht. Sa më shumë të flesh, aq më shumë furnizohet. Edhe fëmija i ka në kompjuterin e vetëm. Mbushet, programohet truri. Pasaj kur vete ora për të folur, nuk zorizet shumë. Se ja mëson në mamaja, ja mëson shëqëria, ja mëson për fjallën, ja nëzirë në fjallët. Tani, tjetër gjë për që të shkuputim në si funizohet truri njëri. Në këto janë energjia e fragment
Frage. Fragmo, që thonë grekët. Kam thënë dhe në videon e parë. Frag është pragu. Është pragu, është pre. Dhe e pret fragmentin, momentin. Truri. Dhe e jep. E përpunon mendja dhe e jep pasaj gojë, si e shpjegon. Tani, shkuma energjis t'i orientojë dhe pak më shumë këta studiusit që është atë të shqipja. Të janë tingullit dhe universet. Tingulli unë. Dhe tingulli së kërë. Kjo nuk një jetë në shkenca. E thot dhe vetëm shqipja. Së kërë. Dhe ja o themë, prapë. Ku gjendë të së kërë. Ja o kam themë, dhe ta përsërisim. Gjua shqipja, shiko që a thot të një. Ka një fjallë, mashku. Femër. Sekër. Unë. Fjala mashkull. Ba, sekër, yll. Më hënë gjinia mashkullore, banë së kënë yllë. Së kënë. Tingu. Femër. Femë nuk e njojmë akoma. Feja, bara së kënë. Nuk e dim simbolin e këtyre dhe. Po janë bara barta, ndrojnë vende, gjithmonë. Tingu li unë. Erë, është energji. Unë. Mashkull plus femër, dhe me thënë kemi një martes, një që pjellë. Fjalla pjellë. është yllë. është feja. Ose feja. Ose fillë. Është yllë. Do me thëmë, kjo martes, kjo qipë dzim, e shikojmë të tingulli. Të shkuma energjisë. Do me thëmë, prejardja e njeriut ose kafshës, çdo gjë që qipë dzojtë, do t'jetë mashkull dhe femër. Po qa kuptoj me këtë? Se tingull, tingulli së ke dhe unë martojnë, qiftëzojnë, edhe shumojnë, në me pjellë. Në me të pjellin, shumojnë. Duhet të shikojnë shkenstarët të po i orientojnë. Që së ke plus unë, është një punë pa mbarim, se me të vetëm pjellin. E këtë të thotë vetëm gjua shqipe. E këtë pëllon të mashkulli dhe të femra, të njerëzimi dhe të kapshë. Të qenet e gjallë, që janë në këtë planet.
Tani, po më kujtojnë një gjë tjetër, do vazhdojmë. Shu është kjo punë, unë nuk e shkruaj, më shumë nga trojmë, që t'ja othe njume. Po më mirë shumë, nga vashë a vashë. Në nuk përgatitën që t'i kemë të shkruaj, se janë si punë nga trojrë, nuk. Më mirë shumë. Bia do në. Të flasim pak për sëkën. Si lindi ideja ime da zërë dhe një tingull sëkën. Po edhe tingulli unë, që shkenca e ti, që është ato Shqipja, që ku është. Udha i qumshtit. Udha i qumshtit, tos këton qumësht, që u kumë është. Nërënë nuk fletë për qumshin, këtu, të lopës, ose të gruas. Fletë për tingullin unë, që pillet, që pjellë në yje. Nërënë janë kode energjie. Kjo është toskë. Po gegët e thonë ndryshe. Të unë. Yllë, erë. Tana. Tingulli unë i yllit. Shiko si e përkëthenë këtë popullë, energjinë. Pasaj ka tjera shumë, unë i kemi thena. Po të sëkeja që nuk një, që duhet të shikojnë kanë sot djusit. Ti marri seriosisht të qëto gjuhë Shqipe. E këto i këthe mund një njëri thjeshtë. Dhe ti mund të studiosh sa të duash unë. Po pa ju referuar o gjuhë Shqipe, ti nuk mirë përgjigje do të mund. Ta pranoj logika ime një. Po, këtë drejtë të temë dhe unë. Në studimin tëmë. Se kejo. Se kejo, unë e shikoja gjithmonë të popojt e lashtë. Sanskrit. Bas. Shumë e. Êshtë sëkat, e kënë, se heja, i kemi thënë dhe, ndrojnë vendet me. Naska. Saksa o amanë. Kjo mund tjetë këndruar vendin, po edhe më shumë si sheshtë. Ka dhe tjere, do më thëmë, se ke. Këto janë emërtime energjie. Emërtojnë, këta popë e marrin emërtim nga energjia direkt. Jo se, ta e se po vëm një emër, këshuar dhe, Në më kanë të përbashkët se kanë një, po kanë dhe ip, er, kanë shumë. Unë, tu, shumë, kodi fort kë. Po një veti tjetër e popojve, se zura vendin të, popojt marin Emërtim ylli, veç, do me nëmë, këto mund t'jenë
emërtime më të lashta nga emërtimet e para, kur një kur lindi njerëzimi. Emërtime të tjera merr nga ylli, populli. Kjo është populli farë. El. Ip, el. Në Shqipja është zog e ulli, thot. Iliri. Lindin popullet e tjerë. Bas tyre. Kjo është populli Tosk. Pelazgo. Se është gjua që një nga. Në basë për lasbë, lindi liri, gegë, gegë, që ka gjonë gegë, që ka lëme glupë, që ja jetë gjithë njërzimit. Elin, Italë, Italë, që dhe nga Etruskët, që mund tjetë et alë. Po eja dhe eja ndrojnë vendet, janë si të barabarta. Janë dalmat, janë kelt. Keltet. Janë galet. Helvet. Ta në zonën e Zvicrës, ta francezët, galët, albanët, të gjitha këto janë yri, është popull yllë. Dhe me në popullit marri nga emri nga ylli, po jo nga yllët lartë. Nga yllit tokë, se edhe tokë është yllit, është trup qëllorë. Ky planet ka energjinë e vetë. Edhe njeriu, kësa popuj, nuk mund të jetoj në planetet tjera, se i përshtaten energjisë së ti planeti. Edhe mani direkt e emri nga yllit tokë. Mos i gënjej mendje që marrin kanar nga planetet e tjera. Jo, dhe është i lindur dhe i përshtatet këtij planeti. Për këtë frekuencë, në komunikim, në gjithë. Për këtë energjinë që është këtu. Nuk mund të jetoj në planet tjetër. Kjo qenje, kjo gjallëse. As kafsha, se i përshtatet vetëm ti planet, ti ylli. Dhe i martohet direkt nga ylli tokë. Tjetër. Pelazgo. Pelazgo do tjetë fara. I tham që fara është fara e bardhë. Kjo fjallë ka kode energjie. Kemi yllë, kemi dhe ipë, në mënë lartësit, sidur, në mënë energje fuqishme, të regon fuqi.
Funksioni i parë i fjalës është të përkthejë energjinë. Do të thotë emërtimi shpjegon energjinë. Pastaj kalon në simbol. I kalon në ipe, në shqipe. Se e merr nga SK, nga toskët. E merr nga tingulli i unë, tingulli i unit, SK. E shukjo. Po kur fjallë formime, ndrojnë vende. Uja, bara sa. Ky popull far, dhe në energjia, që ta marim ndryshë dhe mundë, që të ta kuptoni. E zemë se njerëzimi humbet, do të thonë ndodh në një fatkeqësi dhe njerëzimi humbet, zhduket. Pas shumë kohësh në këtë planet prap mund të vijë një qytetërim tjetër. Po që që ndodhë? Qytetërimi i ri fletë frekuencën në fillim. Hedhë farën. Po fara duhet të bjeri në energjin më të madhe, në vendin më energjik të planetit. Në meridianet e në vijet e energjisë së planetit. Ky meridian, dhe me ky popull farë, u vendosë në pikën zero të energjisë. E quhet meridiani zero. Do me dhe do të dalë pëse Shqipja është ka që fort dhe ka kodë e energjie. Zero do të thotë është edhe zero. Do të thotë dhe zero. Zero është fillim. Do me thëmë, pika zero. Pika zero kuri i qendra. Qendra. Ose kryq. Do me thëmë, tu kemi kryzim të vijave, të rrugve të energjisë, ose ura energjie. Kjo është kryqi i pelazot. Do me thëmë, disa e tingi, kryqi i pelazot, nuk shënon të kryqin për e druri që thonë të të 2000 vjetë e fundit, që ja vodhën, ja morën për lazbët simbolet, edhe i përvecuan këto fet e reja nga asë 2000 vjetë e këtej. Nuk është kryqë druri që u kryqëzoj njerëzit, po është kryqë energjie, në me është kryqëzim rrugësh, vijash energjie. Në kryqë. Kuri qendrë.
Ky frizim me shumë gjasa ndodhet në një pikë shumë të fuqishme. Ka shumë ura energjie. Ku thot fjallën, timulli unë udhë. Në urat e energjisë janë kalim nga dimensioni në dimension, kur do të thot edhe për cjell energjinë, në rëhën. Po ky vend, ka shumë pika energjie, në vendi ku jeton, ku vodhë fara e bardhë. Dhe i ka akoma emërtimet. Rreth malit ka një emërtim tjetër. Sekeja ra farë. E dinë që fara është e para, feja barë së për. Leskovik. Lesëkej. Se ka shumë emërtime Shqipëria, emërtime energjie. Se vendet merren emërtim direkt me energjia. E përkthen dhe njeriu energjinë ato kohë. Se fliste vetëm energjinë, direkt pastër. Nuk ishte ndikime. Shqiptarja po ma fletë energjinë. Po i ka humbur kujtesat nga luftrat e shumëta, mira vjeçare. Se ky popull luftohet edhe sot, që flasë. Luftohet në mënyra tjera. Luftohet gjuha, në shkenca që thamë. Që mos të dalë në dritë, kja shkenca. Këte luftohet, armiku kryesor është Evropa. Po Evropa nuk e kuptonë. Në sistemi e shumë i avancuar, shumë nuk janë presidentët apo kryeministrat që luftojnë. Se këta janë njerëz si puna jonë, nuk e dinë arsyen e vërtet. Po qëllimi është që duhet luftohet kjo popull të mbahet i shtypur. Mos të avancojë, mos të studiojë këtë shkencë. Nuk duhet të dalë në dritë. E mbajt e shtypur gjithmon, edhe i marim trurin të gjithmon t'i popullë. Ndrojnë popullëcim në më. Edhe detyrojt e studiusi, ose edhe një një tjeshtë e emigrojt, që mos të fuqizojt. E rënon ekonomikisht në fillim, ushtarakisht, si shka bërë të 3.000 vjetë e fundit, dhe lufta vazhdojnë. Nuk vazhdojnë me plumba, po vazhdojnë me mënyra tjera. Kemi qytete tjera. Bahor, Yllit. Yllë i Basanjës, Shkodrën e kemë tëmë, se Kodrë, kjo Shkodrë, kjo Kodrë ka
shumë frekuencë lartë. Jashtë dhe gegnishtja. Flitet gegnishtja aty. Më janë Shkodra e merë emri nga Kodra e vetë. Emra tjerë ka plot, është Përmeti, është Tepelena. Tingulli i ip, tingulli i lartë. Hyll, energji. Në Çamarik e shumë. Emri Çam, do të jetë emër imërtim energjie, si ka tingulli në umë brendë. Është parga. E tjere, tjere, tjere. Tani, të flasim pak për gjumë, se do kemi edhe të tjera gjëra në lidhje me ato, me frekuencat, dhe s'po më kujtojnë tani. Gjua do e më kalon nga në gjuhë, që është gjuhë toskë, pasaj e merë populli gegë, që është këtë taj e një lirë, në mëndë. Tosta do tjetë pelasku. Kurse gegë, janë i lirët, si pas mendimi tim. Po e thot dhe Elena Pacaj. Ajo e shikon nga studimet dhe historisë, po këte e përforcon dhe gjua, Shqipe. E Shqipja thot që si pas gjasave, se e tregon e folurë. Toskët përkojnë me pelasku, kurse gegët, me popullin një lirë. Gegët është termë energjie, lidhë me gjumë, nuk lidhë me gjigandë. Me gjigandë. Tani, si e kuptojme që këj vend ka shumë frekuencë? Shumë energji të lartë, në pika energjie. Në ti esë në Shqipëri, çdo 20 km, ty të ndërronë frekuenca. Ndërshonë tingulli i të folurit, dialekte do me dhe. Në kanë nuanca të tjera, në të folur, në sjellje, në tradita, në muzikë. Është do 20-50 km në Shqipëri të jetën, ndryshojnë. Edhe ne i themi dialekte. Ndryshojnë melodie, muzika, ndryshojnë ka nuanca, dhe me thënë. Këto gjëra ndodhin për shkak të energjisë së të unë, ose energjisë së tokës. Në mëmë jepë frekuencë tjetër, nuansë. Se fjalla fizikë. Në mëmë ka së kemë. Vjen nga ndodhët në shkumë në energjisë. Kje shkemës. Muzikë. Se ke. Në janë bëma në tingullin unë, që thamë, në tingullin se ke unë.
Shkenca, matematika, gjyrat. Ato i thamë që i merë një riu, me anë të syri dalë, dhe i vendosë në trurën e vetë, dhe i ka të programuar. Truri është i programuar të thithi të energji. Edhe i ronë në program në vetë në trurë. Dhe kjo tokë ka shumë energji. Dhe shikojmë, duke e esër në përshqipëri, dhe shikojmë që ndërojmë frekuenca. Edhe frekuenca, sa më shumë të largohesh në vendin në Greqi që thuhet sot, ndryshon frekuenca më shumë. Ndryshon frekuenca në Itali, dhe janë gjuhatja të frekuencës. Po kjo nuk do të thotë që ata flasin gjuhë tjetër. Dhe më si unë këtu, si njeriu në Indi, si njeriu në Amerikë, fletë frekuencën. Se frekuenca është një. Fletë shkumë në energjitëm, se të njëtjin pajisje ka dhe i, të njëtjin truka. Po aje përkëthen, në me ka luatje, ka nuanca, energjia që është në të tokë atje dhe këtu, dhe përkëthen, dishka nuancë tjetër, po pa u largohet nga struktura e fjallës. Dhe fjalla ka një strukturë. Edhe ku e neja, duhet t'i vijë anë vërtallë kësaj strukturës, në gjuhë artificiale. Se po të shkëputet në strukturë, truri nuk arrin të mbaj mend, ta pranoj, nuk e pranoj. Edhe humbet. Pranoj humbasin, ku e neja. Dhe shkollë e përditshme që të mbash kojnën një gjuhë artificiale. Po të mbasi shkollë, po të ndërpritet njëri nga shkollë, a i do flasi frekuencë, këtë prapë në frekuencë. Nuk ka mënyrë tjetër komunikimit. Ka shumë gjëra për tënë. Bëj pak pushim, sa të mendojmë dhe unë për në jetë tjetër. Këta përmbledhin me sa thamë deri tani. Do me thamë. Fjala ose komunikimi si për njerëzit. Edhe komunikimi qenieve të gjallë të kafshëve furnizohet vetëm nga energjia, nga shkuma e energjisë. Pastaj ndërhyrjet e njerëzve është sipas zhvillimit të jetesës të teknologjisë që janë prodhon një fjallë dytësore, tretësore, të më dhëmë. Që i shpjegon gluha. Se gjuhë dhe gluhë janë gjëra të ndryshme. Në gjuhë, energjia e jetë popullit farë, popullit toskë, që përkëthen direkt energjinë, që shkendë shumë e lartë, që nuk mund të arrime me të një orit që kemi dheri tani të etimologojmë energjinë, më dhe në fjallët toskë. Po bëjmë etimologjinë mund vetëm të gluhës, të gegnishtës, se gegnishtja e merë gjuhë nga
És nipog, és skip R. Pobli shqiptar. E këtheme plu, dhe kjo është shkencë shumë e lartë, dhe kjo e gjuz gek, e gluz, që e këtheme komunikim njërzër, që shpjegojnë fjallet e që përdojnë njërzimi, në të gjithë. Në anën banë në globit, se ti mund t'jesë, ti që mund t'gjonë anë një, është një fjallë, skeptik, thëtë. Që i menë në greqishtje. Se da ta jënë popull shumë i ditur, po mos harrojnë që e linët, janë i për të Pelazgut dhe të Ilirit. A i popull furnizoj me Pelazgut dhe Ilirit. Dhe kjo popull fletë edhe tosk, edhe gegë. Po sistemi ka ndërhyrë të këta të këtë popull që është pak më larë rrezës së fuqisë, së energjisë, më larë rrezës së tomorit. Edhe sistemi ka futur kojnën, në gjumën artificiale, në popullin original, popullin e parë, sistemi ka ndarë në copë, që ti shkëpusi fuqin, në një shkëput kratë, ti populli legendar. Si ka bërë Serbia, se edhe da Shqipforca janë 70%, si që janë e Greket. Po atje pranojt kojineja. Në vëndë, popullin pak e fletë, se kojineja është gjullë, e përdojnë këto kishët. Nuk e përë asë administrata, si thonë të asë, është gjullë. Gjuhë manipuluse, manipulon energjinë me, mos të arri shkencët të zbuloj prej ardhjen e njeriut, ose shkencët e vërtetë. Këtë funksion ka kojineja, që të shkëpusi studiusin nga energjia. Do flasim herë tjetër për fene, për gjuhët, Po ideja është që në të gjithë popujt flasim një frekuencë. Edhe thoti i Egjiptit, nuk fliste Shqip, po fliste frekuencën. Sanskritët nuk flasin Shqip, flasin frekuencën. Në Amerikë, banorët e parë, naskat e këta, flisnin frekuencën. Angleze, frekuencën, në Rusi, në menë njeriu fletë frekuencën në gjithë të globin. Po këtë frekuencë, ne kujtojmë se flasin Shqipë. Nuk është Shqipë, është frekuenca shkume energjie, që e përkëthen truri njerit. Po Shqipja e ka kodet, e zbërthen energjin. Edhe studiusit kujdojnë se flasin Shqipë. Nuk është Shqipë, është frekuencë. Që e zbërthen vetëm populli farë. Populli toskë dhe gegë. Se thamë që kjo popull instalojnë në pikën më të fort të energjisë. Dhe kjo popull nuk pranon të afër rezesë. Energjistë së fortë. Nuk pranon kojnë. Në menë me 3.000 vjetë pushtime e lufre, haroje që të depërtoj kojnë e në të popë. Edhe unë tani flasë gjumë si shka qenë para 20.000 vjetësh. Êshtë frekuencë, frekuenca nuk ndryshon. Mund të ketë nuanca të popë. Po jo se
Biraz diyor tiyatro. Ne ilir yapar mesela lazım. Do më thënë, shkuma e energjisë është faktori kryesor që format gjuha, komunikimi njërëzor. Nuk ka shans tjetër, nuk ka as njërës të zgjuar që formohen gjuhën, as haroja. Edhe perën ditë i është nuk ke fuqi që të kryosh fjallë formime. Se fjallë formime janë formula shumë të... janë shumë të ndërlikuar, vetëm energjia mund t'i krijoj. Që t'jenë të leta, që të pranojnë nga truri njëriut dhe të përkthejt truri njëriut. Në disa formula që kam gjetur dheri tani, janë feja bara sper. Po nuk janë barabarta, po ndryshojnë vendet, ndihmojnë njëra tjetrën. Fara e para, laf, lap, e tjera që i kemi thënë. Uja. Uja, zëvëncot me on. Me an, se uja e shumë e fort, është e tingu unit. Shumë e fort. Dimon nga gjitha zanorët. Beja. Beja është dhe ve. Po veja është dhe u. Dhe më nëmë, kur bënë fjatë formim, kur do të jetosh, ose etimologosh një fjatë, shiko se janë gjera kanë ndryshuar vendet. Në mëhen, si është beja dhe beja? Barka, varka. Bira, vrima, vera. Big, thonë anglizë. Big, e madhë. Po e ka dhe shqipja, vig. Vegan. Aja ndrët me en, eja me in. Dhe në janë formula që i kemi mësuar dheri diku. Në këto formula ti mund të etimologosh fjallet e komunikimit njërzor. Glum. Glonë, se gjonë nuk ka njëri, nuk ka linur njëri, nuk truri njëri, nuk furnizot aj shumë me shkumë në energjisi të arritë etimologoj gjonë shqipë. Se gjua është përkëthim energjie direkt i pastrë. Nuk ka linur njëri dhe s'ka për të linur. Se neve nuk në kanë lenë shënime të zënë që të nëndimojnë, në avjentojnë. Se kjo gjuhë është luftuar nga sistemi, mira vite. Unë i thosha një i shkroj dhe një gazetare, këto që mene me prejarën e popullit tonë, i shkroj dhe njërë që këtu mund të ndimoj, mund të informoj, se i shikoj që Allah katëm, se nuk do gjeni, s'keni gjenë dhe vi, si studiusit, si gazetarët, si historianët, në hidhu për dridhu nga nga një anë tjetërën, për nuk jepë një shpjegime të logikshme. Do me nëmë gjua
ti si studios, që quan një gjuhë të vjetrës se të re, në vend ti e i kapër matë, nuk di asgjë. Se ti quan energjinë të vjetrës se të re. Se gjuhë është energjia, është tingull hapsirë, tingull së ka unë. Po studiosi nuk arrinë që ta kuptoj akoma. Edhe i shkruaj kësaj gazetare, edhe më thoshte që ku bazohesh ti, ku ke fakte që ta vërtetosh, që kjo gjë qëndron. Do me thënë ajo pret që këto gjërat jenë të shkruar. Do fakte të shkruar nga sistemi. Duke ditur që asnjë njeri në mira vite nuk i ka gjithë të gjithë. Këto janë brama gjuhës Shqipe, janë të pastra. Po duhet i të shkodojmë, se gjuhës Shqipe duhet përkësyrë. Se fletë për energji të pastra. Si që kemi emërtimet, ja vanë thënë, se shikojë një Marin Meme, gazetarin që mundohet që të sjellë në dritë se kush është ky popull. E në një emision, anë nga Shkodra, kërkon në fjala shqiptar, mos e kishte një familje shqiptare, thashë se kishte mbiemrin Shqiptara, ka diçka e tillë. Nuk është. Fjala shqiptare është kod energjie, është emërtim energjie. Shqipni, shqiptar, skiper, pellaz, bujlir, janë gjitha emërtim energjie. Kja u them dhe njërë, e u thore një marinit, nga vjen fjala shqiptar. Skip air. S-K-I-P-E, dhe më dhe emërtim energjie, dhe më dhe fletë për energjie, fjallë në fillim. Pasaj fletë për Shqiponia, që është simbol. Pasaj e këtë për funksion të vendit, të kundodhe. Skip uni. Edhe këtu kemi kod energjie, CKI dhe uni, universe. U kjo fjallë është dhe Shqiponjë. Në më në kalonë në simbol. U kalonë edhe në Shqipni. Shqipni. Në më thënë trolli, ku është e mërtuar. Një fjallë tjetër, në vend, kemi Shqiponjën, po kemi edhe një Shqiponjë të vogël. Shqiponja dhe skifteri. Ftera, do thotë krap, i thonë grekët. Ftera ose ptera. Ptera është dhe ptera. Të më dhe në feja barës për. Të më dhe në kjo dhe është e fshevë. është hip. Së ka hip, ingulli edhe. Në në kod energjie. Që do thotë, Shqiptar. Në kemi Shqipnin,
e martimi i vendit, kemi dhe shqiptarin, yullin e vogël, njerim, popullin shqiptar. Kemi Shqiponin, kemi edhe Skifteri. Dhe më thërë mos të kërponi në përmbiemra njerëzish, fjallën Shqiptar ose Shqipni. Eshtë tingu universit, të e mërtimi. Nuk e me Shqiptar jemri nga mjemri një familje të pasë. Ose i liri nuk e mori emri nga quni katunit. E mërtojnë dire nga yulli. Se thamë, popu du të thërë pop yulli. E merë nga toka, nga planetit toka, nga yulli toka. Çdo kush nga ju që i intereson, edhe mund të pyesë për ndonjë gjë që nuk ka kuptuar, le të më shkruaj në të komentet, se i kthej përgjigje. Mund të ketë nga ata që thonë, edhe ti ngele për të na thënë, për na bërë shkencën. Nuk bëj shkencën, as fizik, as matematik, se i kam gati, siç e thash. Mi thonë të tjerët, unë marë ato që më duen, edhe i ndërtur, i kryzoj, mendimet e shkenstarve, po kryesoria është që gjua Shqipë, ajo të orienton, ajo dhe jetë përgjigje gjitha. Në anë ti që jesë Shqiptikë, përdorin greke të fjallë, skeptikë. Skeptome, është dhe skeftome. Pejrë me feja. Skeptome, sjeftome, mendoj, mendim. Që do të thotë skepsi. Skepsi, dhe të të mendimi, të të greko, është fjallë greke, e popullit, e linë. Pa i nuk e etimologon të të si e linë të fjallë. As ti si shqiptar nuk e etimologon të të. Se nuk e di kodet e energjisë. Se kea i të syri arë. Në më dhenë, tingulli së ke, jipën, në më dhenë, së ke në fithë, syri jarë, edhe mendje e mendonë, e përpunonë, dhe sqepti do më dhenë mendimë. Ka fjallë të tjera pa fundë, po greqishtja në ndimon shumë, se fletë frekuencë. Si puna jonë, dhe është afër neshë, po ata nuk i kanë kodet. Kodet i ka vetëm një shqiptarës. Një fjallë tjetër është, jam një dy fjallës. Se ka pa fund fjallë, po mos i lodhë shumë. Një fjallë, kinemaja, kinematografa. Ka të bëj me lëvizjen, i ka marrë nga greqishtja, që është fjallë internacionale. Kinema, lëvizje. Kinema është dhe kunau, kunisa, kinisi,
Në lëvizje, gjithmonë. Po këtë fjalë, greku nuk e etimologon. E merë Shqipja dhe e shpjegon. Kunisu, kunisa, kinisu. Fjala kyçe është nis. Në lëviz. Që u nis, ose ku nis, çdo gjë. Lëvizja. Fjala teleskop. Dhe kjo fjallë. Ka së kem, ka hyllin, ka apë. Dhe në ti me teleskop që i kanë hyllin së kem. Dhe në tingullin e së kem. Në apësirë. Një dy fjallë shumë për më gjithë japë. Tha skallë. Është mësusi. E përdorin grek. Dha skallës. Dha shkollë. Shkollëm do të thotë së kë yllë. Do me thënë ajë tjetë shkencët e së kësë. Se së kë energji janë shkencët. Shkencët që thamë gjithë zbresin nga frekuencës. Nga shkuma energjisë. Shkencë është së ka energjisë si, në me thëmë, syri, i thithë syri arë. Ka dhe fjallë të tjera pa fundë, herë tjetër, një nga një avash avash, më si ju ngarkoj shumë, nga darë nga darë dhe mërë. Mirë, miru të akoshin, falenderit.